Sipas të dhënave të publikuara nga Instituti i Statistikave për anketën e buxhetit të familjes për vitin 2023, rezulton se një familje shqiptare përbër mesatarisht nga 3.7 persona, shpenzon mesatarisht në vit 1.1 milion lek, ndërsa të gjitha familjes shqiptare shpenzuan në total 831 miliard lek në vit. Të dhënat e censit të vitit 2023 bëjnë me dije se në Shqipëri janë gjithsej 755.950 familje. Scanintel ka analizuar shifrat për të kuptuar se sa shpenzojnë familjet shqiptare dhe si ndajnë këto shpenzime, për çfarë shpenzohet më shumë, po më pak. Në fakt, familjet shqiptare kanë një orientim të qartë drejt shpenzimeve për nevojat bazë, ku dominon kategoria ushqimit dhe pijeve jo alkolike, me një shpenzim total prej afro 329 miliard lek ose 3.3 miliard euro në vit. Kjo kategori shpenzime është zë pjesën më të madhe të buxhetit të familjeve shqiptare. Në rënditje ndjekin shpenzimet për banesën me rreth 10 miliard lek ose rreth 800 milion euro, që përfshin qirat në sekasi dhe shpenzimet utilitare si faturat e dritave, ujit e të tjera. Transporti rënditur më pas me një shpenzim prej 56.55 miliard lek dhe shëndeti me afro 35.76 miliard lek përfaqësojnë kategori që po e rrisin peshën e tyre në buxhetin familjar. Kategoritë si veshjet dhe këpucët me një shpenzim prej 41.58 miliard lek dhe mobilime mirëmbajtje banesës që arrin në 54.89 miliard lek janë shpenzime më të ulta krahasuar me ushqimet dhe banesën. Nga ana tjetër, arsimi dhe argëtimi zënë një pjesë më të vogël të buxhetit të familjeve shqiptare. Shpenzimet për këto kategori janë përkatësisht 29.11 miliard lek dhe 21.62 miliard lek. Shifra tregon një sjellje interesante të familjeve shqiptare në menaxhimin e buxhetit familjar, ku shpenzimet për vese ose pije alkolike dhe duhan tekalojnë dukshëm ato për arsim dhe shëndet. Konkretisht, shpenzimet për pije alkolike dhe duhan arrin në rreth 34.93 miliard lek ose rreth 350 milion euro, ndërsa shpenzimet për restorante dhe hotele janë rreth 61.54 miliard lek ose rreth 620 milion euro.